tu es микренар, si shqiptar, me shkronja tarta e mri yt. Sot e 30 vjet, fitonja flet, e shumë të tjera për çdo vit. Legjenda e gjall, ne jemi krenar, e mri yt na pia dhe star. Shaban të stena, luna që t'ke. Kemi krenari, palestra, shtëpi, ishte për ty, suksesi nuk ishte të ndalë. Ti mundjen kishe jetë, shumë e vërtet, triumfal shdo here ke dalë. Legjenda e gjallë, ne jemi krenar, e mryt nga pia dhe star. Shaban të stena, luna që t'ke. Kemi krenari. Shkupi Dardane, sot krenohet me ty o Shaban. Kemi krenari. Po, deri tash në panel nuk eftova legendën Shaban për Stena. Dua që para se të ulesh aty në panel Shaban, të ish këtu në vendin tim dhe të na thuash për gjithë ato suksese tua. Shaban për Stena, para ju është të bashkë. Të dëruar kryetare i Komitetit të Olimpik, Vasil Toprakovski. Të dëruar kryetare i Komunës Çajrit Izet Meqindi. Të dëruar rektor i Universitetit Universial të Prishtinës, zotri Dukaqe Sokoli. Të dëruar gjithë mediume sportive. I ndëruar promotor sportiv, të ndëruar njerëzit të politikës, të ndëruar kam shumë për të përshëndetur, prandaj mos të haroj, i kam baj përshëndetur, të ndëruar shokët që ka nga special sot nga vendet të ndryshme, nga vendet të larta. Miku im nga Rusia, Qeqenis, Ibrahim Magamedov.
për të respektuar këtë ditë. Nga Kroacia, Idris Sulejmani. Dhe një mik tjetër, kam nga Zvicra, e qam për këtë ditë, Zoti Ahmed Asami. Janë edhe disa tjerë, të ndërua trenerët të mi që janë pranishëm to, që 20 vite së bashku të me qenë, mes kontinentet, to është trenerën legendarë, Hajru Sinane, dhe trenerën dhe selektor, Nasir Nasiri. Të ndërua shokët, e mi që këmi qenë 20 vite në të gjithë garat sportive. Këto është Niko im, shokë im, për shumë vitës bashku Shama se duho. Këto është bashku edhe mik, edhe shokë, po edhe kundështarë që këmi qenë së bashku. Kime arritu së rështat, Zora Shërove. Pashtu, to është një person që kime qenë, kime filluar së bashku si fëmi, edhe dhere në barim, ka qenë me mua në pregatitje, a kime jupe. Të ndëruar, ekipa, profesionale, që sot janë këtu për herë parë, shtypi i kësaj librit Fokus, që kanë përnuar ditë e natë për të arritu sot këtë ditë që jemi këtu. Të ndëruar, gjithë familja farefisim, të ndëruar, mesa edhe nipa, këshit e mi që i meritur të një mahalës kime që e së bashku, janë këto prezent. Të ndëruar në fund familja ime, që familja ime dasnit dhe modrët e mi, që janë këto prezent. Dhe po ashtu familja ime për shumë vite për krajtën, në mesë këto është shoqja ime sa India që më ka përgatë masë të tërë. Po ashtu vajza ime Njonza dhe djalim Iliri. Isha duke me ndua se të gjithë ju që përmena dua t'ju përshëndes nga zemra e një kampionit olimpik. Dhe misi kënë ardhur në këtë ditë të provovimit për jetën time sportive që kaloha gati 20 vite. Po, isha duke me ndua o, Zotë imë, se qka do të flasë para jushtë? Dhe ta. Dhe ta momente më kujtua të filloj me botën tonë. Një botë që është e madhe dhe e bukër e mrekullueshëm, që ku jetojnë edhe 7 miliard njerëzit këtu. Çdo këta njerëzit e kanë kulturën e vetë dhe kanë edhe historinë e vetë. Por edhe ne, si një popull i vogël, dhe një qytet, një shtet i vogël, si kërë që është Maqedonia, e kemi kulturën tonë edhe kemi edhe historinë tonë. Pra, dua të them tre story të jetës time dhe më precisë të kësaj libri. Dikur une, shumë vite, isha që të bësha njerëzit shumë,
me qindra njerëzit për të festuar fitoren, medalet që i sjellshëm nga të gjithë shtetet e botës. Por sot, nuk jam unë ai. Është një djalosh i ri, pra 3-4 vite, sa po i mbushim 19 vite. Ai është djalim i liri. Dhe më futet në dhomën time edhe më thot, babi, unë e kam një dhuratë për ti. Drejtë me e drëgu, me ndoba dhe shkëm, qëfar dhuratë më në të beqenë, a du për herë parë, nga birë. Edhe, me dhe një dhuratë vogër, një kutit vogër, po unë paturin, shpetë e shpetë, e hapat kutin e vogër, ta shohë se qa kam brecin e këti dhuratës. Dhe kur e pash e hapa, edhe këtë dhuratë e kumbru për ju special, në dhuratë zonë edhe zëtëri. Dhe këtë dhuratë ishte aq i vogël, po edhe unë i përgjegja shumë shpejt. Duke thonë, mirë i lirë, se është një mikrofon tjetër. Mirë me djali mi, shumë faleminderit për këtë dhuratë. Po, qka të dokna unë e ti? Të dokna jam gazetar, për të me shku me morë intervista me njerëzit të ndryshme, kjo është e dhurata që ma kështë të lejë i vivo. Oshë një mikrofon, tiktak fon, edhe po dhe i liri mu përgjët shpet. Po, babi, ti do t'jesh gazetar i vetë vetit. Sa ti, babi, me këta do t'a regjistrojsh tër jetën tënde, nga fillimi edhe dërën bare. Vetë mi e drëgu, nuk e zunë shumë për madhe, dhe shti mundë ka që i rikë i djallosh me shkrujt një lidhë. Prandaj, të ndruar zonë dhe zotëri, ju që keni fëmi, mos e në shkoni asti herë fëmi të juve, se këta fëmijët kanë ide, kanë vizion, edhe me të vërtet. Arkitekti i kësaj librit, është pikërisht i lirë. Dua të them para jush edhe njëherë, se si më thonë ende, më thonë, faleminderit, Byrjam. Tash, milionit i them edhe dy historit të jetës time. Unë e di shumë me njerëzit, takime, me lola, me qindra, me mija njerëzit, çdo herë edhe diskutuam disa fjalë nga... që çdo herë kanë menduar si është e mundër që bandë stena të luftohen me gjitha ta mundësat, me gjitha ta shtetet e fuqishëm, që kam patë profesional ekipë, që kam patë kushtet profesionale. Si është e mundër ti fiton rusët, bugarët, japanët, që shteti kanë ndihmuar me gjithë forësat. Edhe unë e thamë, ashtu është, por nuk është e para këta kundështarë që kanë qenë lufta. Por lufta me e reptë, lufta me e vështirë ka qenë luftë me vetë vetën. Luftë me vetë vetën. Unë e di se shumica e din, po edhe shumica edhe nuk e din. Pse e them këta, pse luftë me vetë vetën? Të ndërruar zonën e zotëri, për të arritur dhe në këta kundështarë, unë më deshtë të zdripi 12 kg nga trupi. 12 kg ka trupi për e arritur këta suksese edhe për të fitua këta kundështarë. Oshtë një sakrificë e madhe. Një punë pa kufi e lodhëm. Pra daj, jam që smarë si tre lojnë atë olimpike.
se cili nga jush kanë të gjuar ulmi i qdo angre, qdo sportistit, janë dore të lëftike. Por është edhe paradis, nga të qitë e dimi fjallën paradis. Se në këta lojnat olimpike, mërën gjithë bota atje pjesë. Po edhe gjithë ushqimi botës është atë. Loj, loj, pëjmë e të botës që ne asë kemi parë me sy. Por ajo, lojnat olimpike, nuk ishi për mund paradis. Edhe për shumë tjerë. Sepse në atë bretësirë e olimpizmi dhe atje ku ishte paradis, unë e musha t'i shiroja ata ushqimi. Nuk musha t'i shiroja edhe pejmë të perimës, se u deshke të majë peshër, u deshke të bajtë sakrafis, se regula e sportit të mundës e ashto, nga 64 kg, u deshke me 52 kg. Nuk i pëllatë shams asë 1 kg atje e përpishën. Pra dajë, kjo ka qenë një sakrafice madhe, mas pare me vetë vetëm. Dua ta lidhi storin e dytë, që është i lidhë me storin e lojnat olimpike. Përveç sakrafices, vjen dita e nesmit, në mëngjes, regullat ka qenë atëherë, në mëngjes, edhe në mëngjes, ti do është të jesh 52 kg. Ti do është të jesh, ti do është me dorën tonë, do është të mesh fati tonë. Se në mëngjes është matja, edhe në mëngjes është fati jotë. Me qëfar kundështarët do të kesh në me këta? Paramenone, strip 12 kg, stërvitje, pak më fi, dhe në mëngjes, lutë zotë, kush do tjetë në grupin time? A do tjetë rusët, bugarët, amerikanët? Asë njëni sportistë nuk të shëronë të kjetë të gjithë në grupë. Naturisht, kush do bje? Po për fatë keqë, të rjetën time, gjithmonë i kompatë, gjithë i kompatë tjetën time në grupin time. Si bugarët, rusët, amerikanët, japanët, të gjithë i kisha në grupin time. Por, une asë njëherë nuk jo njësë me fatë. Asë njëherë s'u shkua në kërgarët që ozdo më ndimon, në fatim të kamë. Jo, gjithmonë këmë qenë i pregatitur, këmë qenë gjitha ta sakrafica që më tregova. Gjitha jo sakrafis ka shti të pregatitëm, të jemi që ndrushëm, të përbalojët kundështarët që janë kushtet masë superior. Edhe, qëka është me e vështira të durat zonë e zotinë? Ne që dinim sportin pak, për ju, përveç matjes, varë tash se në ditën e parë, kush do tjetë kundështarë? Dirë, në ato moment, kur ti e ngrenë fatin tonë, numërin e fatit, di se ka i ki në grupë. Ta është pregatitët në nane gjysë, luftat fillonë. Do me thashtë 7-2 orë fillonë. Qa me ndonë? Me ndonë se përsëri e kemi kryna, edhe përsëri mumi të hame dhe të pikë. Përsëri u deshke të qëndrash, të qëndrash pa angër e pa pikë, s'kur që shkëhan njëri nërmanë, po të hotë të hashtë, asa është, sa ki mundësi, 500 gram, 600, tëre 1 kg. Se nëse fitohet kundështarën, atëre ti në atë ditë, në orën bramë e ki përsëri matën. Përsëri e kemi batën matën. Para menane, tash, i fitohet 2 kundështarë, edhe, a peshën që ka e ke fitu, që ka e ke morë 1 kg dhe qka, du është me izdrik në orën 6. E kemi bat kohë të saktun. Në 6 ora, u prike galet. Edhe 7 ora, filan matja.
sa sportista kanë bukur, s'ka mujtë, s'ka mujtë me patë kontrol, kanë hangrë, kanë frikë, ka 4 kg, edhe ka shtu shumë peqë, dhe s'ka mujtë, kanë bukë dreta. Por une, nuk i bona këta gabime. Une qëndrova, qëndrova edhe me qëta 700 gram uje bukë. Tretit, kështu ka vazhduat tretit. E unë për 90 vite, qdo vite ku qenë në finale me medalët ose duke silën. Edhe, qka është me e rënda? Para me shumë herën ka ndodhër në jetë e din selektore dhe trenerit që kur ki me kundështarët, kene qenë në saunë, zbashku. Zbashku në saunë. A të nesme në kishëm për medalë finale. Para menore, zonja dhe zotri, sa unë shte vështimë. Këndështarë e tim, i për masere maserate. Për me alicu, trupin, shpirtin. Dërsa une e shikosha vetëm e svinë, këhe zonë. Para menore, nesër të darë une. Qa me ndonë e tashme? Kush është titusa? Naturisht. Natyrisht që une ku qenë fituse. Ku fituar. Edhe ku ndështare, ku fituar edhe maserë. Ku fituar edhe shtetën e fuqishme. Me ta, tua, që thamë të gjithëve një porosti. Ëndrën, dëshirën, asë një herë, mos të tërzane. Mos të tërzane. Se unë jam pikërisht ai që me kushtet e vështira, me jetë të vështirë, nuk të ndërzova asë të Amerikanëve, nuk të ndërzova asë të Rusëve, nuk të ndërzova asë nga Iranët, asë nga Turqia. Se cili kush ka dëshirë, kush e ka moralin, kush e ka forcën, kush e ka shpirtin, kur që ka shpyrtit zemrën e sportistit, ja dhe. Kjo nuk është kjo përësi vetëm për sportista, për qëto njeri kur do të arrinë diçka dhe jetë, lufton dhere sa të arrinë kurme. E cekje kryetare Vasil Dubrovskaja, Muhammed Amin. Po, është në të se unë, ju më rritë me emrën e Muhammed Alisë, ju më rritë. Por fjallë e ime nuk merë vetëm në andër që të jenë si Muhammed Alia. Une i arrita qëllimin. Tëtë, që kërë përshkruat për institutin një historinë. Në këtë libër, monografi, që të punë, që t'i pujtë, ndoshta, po së mendojnë se është edhe liber dashërije kjo. T'i pujtë, ndoshta, si vjen mirë, për gjitha da koha e kanushën që i kompretua, por nga ata koha e kanushën, une nuk këtë rëzohë. Dhe e në këtë moment, pra daj, në gjithë ju, sportista të ri, e keni kushtet shumë masë të përjallë. Gati keni parazdu kushtet parabar me Bugare, me Turqin, në ata. Ta shumë e kam jetë vetëm puna. Kam jetë stërvitje, kam jetë disiplin për të arritur këta suksesa. Une, me ka që të eshtë aty parëndurën të gjithë dhe juve,